Ndonëse duke se Indja i 28 djetori do të kishte një vendim të gjykatës së posaçme për masën e sigurisë kryeministrit Sali Berisha, kjo nuk ndodhi, pasi seanca u shty për të tretën herë. Edhe vetë Berisha në orën e paralajmëruar për nisjen e seancës la Selim Blu për të nisur drejt banesës, duke lënë kuptohet se do ta priste nga shtëpia vendimin e gjykatës. Rreth orës 15:30 gjykata vendosi për shtyrjen e vendimit për të shtunën e 30 djetorit në orën 12 të mesditës, me motivin për t'i dhënë mundësi avokatëve mbrojtës që të depozitojnë provat që argumentojnë kërkesën e tyre për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Kërkesa për një gjë të tillë u dorëzua po sot nga avokatët mbrojtës të Berishës. Nëse duket se hapësira ligjore po përdoret qëllimisht në prag të përforcimit të masës nga gjykata, avokati mbrojtës e mohoi diçka të tillë para gazetarëve. Gjykata e shtyupër në datën 30 ditë e shtunë ora 12 për shpallin e vendimit, të shikojmë deri në atë moment nëse do të jetë kërkesa për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Nëse sot kemi marrë provat që do të shoqërojnë kërkesën, sepse tash me provat që neve mendojmë që vërtet që mbështesin kërkesën për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Padrejtia sipas tyre lidhet drejt për drejt me gjyqtaren e çështjes, të cilën dalje pas dalje e ka denoncuar edhe vetë Berisha me gazetarët. Kërkesën e ret avokatëve me provat përkatëse do ta gjykojë Rudina Palloi, e cila në fakt është e njëjta gjyqtare e cila rrëzoi kërkesën e një dite më parë që u bën avokatët e Berishës për përjashtimin e gjyqtares Gjoka. SPA ka kërkuar që masa ndaj kryeministit Berisha përforcohet nga detyrim paraqitje në arrest shtëpie. Kjo kërkesë erdhi pasi zoti Berisha refuzoi disa herë paraqitjet tek oficeri policisë gjyqësore në zbatim të masës detyrim paraqitje dhënë nga SPA. Sali Berisha është personi në hetim dhe akuzohet si i dyshuar për korrupsion pasiv në lidhje me privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Nën hetim për këtë dosje është edhe dhënë dritia Marbër Maltezi, i cili ndodhet në masë sigurie arrest shtëpie. Një gjë më duket se lideri i rithemelimit zoti Sali Berisha ka arritur ta ngulisi tashmë në mendjen e shqiptarëve, është pikërisht ajo që nuk mbërthehet lehtë. Dhe fakti që edhe njëherë është shtyrë seanca gjyqësore tregon diçka të tillë. Megjithatë, pavarësisht se si do të shkojë është data 30, dita e parafundit e vitit kur gjykata ka vendosur të marrë masën ose të marrë më fund vendimin në lidhje me masën ndaj zotit Berisha, përsëri mbetet pikpyetja çfarë ndodh pas, çfarë ndodh në momentin që zoti Berisha nuk do të jetë më i lirë të veprojë politikisht siç ka vepruar deri tani. Do të flasim në pjesën e parë në lidhje me këtë çështje, ndërkohë që në vazhdim do të flasim natyrisht edhe për zotin Dumani, i cili sot ka patur një komunikim me mediat, ka mbajtur një konferencë për shtyp ku natyrisht ka bërë paraqitjen dhe ka bërë një lloj raporti të rezultateve të punës së tij, ku patjetër kanë qenë çështjet e nxehta, dosjet e mëdha, të cilat opinioni publik i pret dhe i përflet prej kaq kohësh. Për këto do të flasim sonde me të ftuarit tan Brisida Gjikondi, sonde me mua. Përshëndetje, mirëse erdhe Gjikondi. Është gjithashtu Neritan Alibali, përshëndetje Alibali, mirëse erdhe sonde. Është Reldar Deda, përshëndetje Reldar, mirëse erdhe. Është Franc Nuri, përfaqësues ligjor i Partisë Demokratike, përshëndetje Franc, mirëse erdhe. Përshëndetje. Ndërkohë që në lidhje Skype shpresoj do të kemi në këto momente edhe e kemi Genc Gjokutajn, avokatin e zotit Berisha. Përshëndetje Gjokutaj. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ju lutem studio pak zë me zotin Gjokutaj, nuk e dëgjoj siç duhet. Unë ju dëgjoj mirë. Po, okay, tani jemi në rregull zoti Gjokutaj. Avokat, një pyetje e parë dhe e menjëhershme. Kjo shtyrje e seancës së ditës së sotme, domthonë e vendimit nga dita e sotme për në datën 30, çfarë do të thotë për juve? Shikoni, unë do mundoj të asjeroj se unë e kam të qartë. Kjo shtyrja sot ishte rrjedhoje kërkesës që kemi bërë ne dje për përjashtimin e gjyqtares. Më herët, ne kemi bërë një tjetër kërkesë për përjashtimin, se do të dini, brënda kësaj procedure, mbas autorizimit të kuvëndit, brënda këti procesi, neve kemi kërkuar shere 2 që kërkojmë përjashtimin e gjyqtares, Irena Gjoka. Herën e parë, e kërkuam mbi bazën e aktit të shkarkimit, vendimit të Këshillit të Drejtësisë në vitin 96, në kryesimin e zotit Sali Berisha në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Drejtësisë President të Republikës, dhe shkresës së Këshillit gjyqësor, e cila konfirmon të njëjtën gjë, pra lirimin e saj nga detyra në vitin 96 me vendim të KLJ-s, me motivacionin për paaftësi në punë. Kjo kërkesë, ne vijuam seancën. Po, gjyqtarja që u përmend në kronik ka gjykuar kërkesën e parë, por nuk mund të gjykojë kërkesën e dytë.
sepse thoshe do ta gjykojë njëta gjyqtare. Ajo do të shortohet, por në bazë të kodit procedurës penale ne mbasi na urrëzuan të gjitha kërkesat që ne parashtruam në seancë përfshirë dhe të gjykimit incidental për në vajtë një gjykatën kushtetuese, e dyta herë me këtë gjyqtare në shkallë të parë, edhe herën e parë kur ishte detyrimi paraqitje dhe ndalimi i daljes së shtetit, dhe kemi kërkuar të njëjtën gjë, gjykimi incidental që gjykata të nisi urgjent gjykatës kushtetuese për interpretim, pikërisht në 73.2 në bazën e cilit ne deklaruar pavlefshmërinë e procedurës. Këto dhe shumë kërkesa të tjera të rrëzuara nga gjykata ne i konsiderojmë një anshmëri dhe për këtë arsye dje kërkuam në seancë për ashtimin e kësaj gjyqtare. Sigurisht ligji na jep 3 ditë kohë që ne ta depozitojmë kërkesën, por kjo kërkesë duhet të jetë shoqëruar me provat që vërtetojnë pretendimin tonë. Duket sikur jeri në terrenin tuaj dhe le të themi po ishte çështjet me procedurë, edhe një tjetër, domthonë tull pas tulle. Jo, nuk është ashtu. Neve Alban jemi të detyruar të përdorim të gjitha mjetet ligjore, të kapim të gjitha shkeljet që ne mendojmë se e bëjnë të proces të parregullt, sepse ne duhet të shterojmë të gjitha kërkimet tona në shkallë të parë, që nëse kjo gjykatë do t'i mohoj, si që ka mohuar deri më sot, neve të kemi të drejtën që ato t'ja ngrim gjykatës apelit. Një kërkesë e pa bërë në shkallë të parë bjen dekadencë dhe nuk mund të konsiderohet nga gjykata e apelit, pasi ajo nuk ka çfarë ligjshmërie të vendimit të gjykatës të gjykoj, kur kërkesa është inexistente në shkallë të parë. Dhe kjo është obligimi jonë ligjor, nuk ka lidhje fare me shtyrjet apo me edhe një herë i lirë si që keni bërë emisionin ju, sepse Zoti Berisha është koshient të përballet me këtë proces dhe ju e kuptoni që ne nuk mund ta zvoglojmë këtë përmas edhe këtë pozitën procedurale me një ditë ose dy ditë më shumë në rast se gjykata do të pranoj kërkesën e SPAK-ut me ato objekt që e ka paraqitur. Okej, dua të propozoj një sinkron të zonë. Pra, edhe njerë. Ne do të depozitojmë kërkesën për preashtim, do gjykohet kërkesa për preashtim dhe do të vijohet me vendimin e gjykatës nëse ajo kërkesë nuk do të pranohet. Kjo është ajo çfarë do? Si? Më falë genë që e keni depozituar apo akoma kërkesën? Jo, neve sot që në mëngjes kemi vajtë sekretari, kemi marë pjesën më të madhe të provave, cidin audio edhe proces verbalin edhe gjukacja në seancë, kanë betur dhe dy prova tjera për të marë, duhet i e në marë sot, nuk e di të ashtë të ta them, dhe neve përpunojmë për të bërë kërkesën dhe për të depozituar sa më shpejt. Ju thash që nga momentin ngritjes ne kemi 72 orë ko që të depozitojmë kërkesën për përjashtim. Pastaj ngelet në diskrecion e gjykatës që mund ta gjykojë siç e kanë gjykuar edhe të tjerat brenda orës, brenda dy orëve, brenda një dite, nuk e di tash, është unë s'mund të flas domethënë për afatin kohort me cilin gjykata mund të veprojë për ta shqyrtuar kërkesën. Mund të bëj vetëm dy pyetje, lutem? Patjetër. Pavarësisht se je avokati i Berishës dhe mbron interesat e tij, nuk mendon që perceptohet si hile në masën e madhe të shqiptarëve dhe hile të cilat nuk janë për formatin politik të Berishës, këto shtigje që po shfrytëzoni, po të flas jo si avokatin personal, por edhe si një qytetar. Nëse shiko, ne kemi bazuar në dispozitat e posaçme të kodit procedurës penale, që jo vetëm që ne jemi ta mbaroj. Pra, shkaqet që ne paraqesim, që jemi paraqitur, e detyrojnë gjykatën të heqë dorë vetë, pa e kërkuar ne. Ajo refuzon, ajo bile, jo refuzon të heqë dorë, po ajo refuzon të japë përgjigje nëse fakti cili ne atribojmë si shkak përjashtimi është i vërtet apo jo. Por riemërimi Berishës, nuk e nxeron problematikën e konfliktit interesit? Ajo ka filluar në 98 në punë. Kur ka qenë Zoti Mejdani, Bujar Nishani, ja ta them përgjigjen edhe pastaj bëj pyetjen tjetër. Pa problem. Pra, që ta pasojmë edhe për publikun. Bëhet fjalë për gjykatën Irena. Sa aty janë kapur? Irena Gjoka. E cila ju, domethënë, ju keni nxjerr faktin që zonja Gjoka ka qenë e shkarkuar nga Zoti Berisha si në cilësinë e kryetarit të Qendrës së Drejtësisë në vitin 96.
Kjo është. Ndërkohë që ka dalë dhe një argument tjetër që 6 muaj më vonë në Mosgaboj, ajo është rikthyer në punë po prej Zotit Berisha. Kjo është ajo çfarë po diskutohet. Për publikun kjo. Kjo është një shpikje e tyre mendjeve që duan ta zhbëjnë shkakun e përjashtimit. Ne kuptojmë këtë. Shikoni, kjo legjëja që ka lëshuar një shkresë, neve na thotë që është liruar në shkurtën 96, ndërsa kuvendi i njëta dorë, personi kancelari që ka firmosur thotë që ne nuk kemi thotë fare të dhënë në lidhje me këtë. Genzi, pse ta çoi gjykata në gjykatë kushtetuese? Pse nuk e çoni ju në gjykatë kushtetuese? Ja pra ta mbaroj këtë, po do ta them dhe këtë. Tashi, nëse ne bazojmë në kodin e procedurës me afatet që kodi procedurës e ka parashikuar. E keni ulur nivelin e Berishës, më faqë ta them, unë e kuptoj pse e bën. Sepse e di që ju e keni ulur nivelin e Berishës, nivelin e drejtan ndajtit, ëh? Do të thotë për procedurë, po zvarrit dënimin e tij. Kjo e keni, më fal. Po pandaj sa për standardin që ka Berisha, mendon që kjo është mbrojtja e dur? Varianti ku ka ligje ka dhe shtigje? Më një sekond, tash unë them kodi procedurës, ti thua ligje dhe kodi procedurës, po flasim për një person që ka qenë në krye të shtetit shqiptar. Tani nuk është e ndershme dhe nuk është në standardin e tij. Po kjo përgjigje e para, e dyta. Këto procedura, se po bëhet, është bërë procedurë Basha, për procedurë Meta, për procedurë Berisha. Po përgjigje, po përgjigje, po përgjigje, kur ti ki unë folë sa duash, më bre për pyetje, kur dhe përgjigje. A është për standartin e Berishës kjo mbrojti që po i bëni? Pa lema se një, nuk e, shiko, letë është i standartin e Berishës, se nuk kemi atë përgjigje standartin. Stile që po përdojnë, janë të njëta që ka përdojnë drita ndajti. Non s'ka. Brisida, ti karshi figurës Berishës e ke zbuluar veten dhe nuk të shkojnë pyet. Po po fare jam. Por kuptimin e ke. Kush tha që ajo ka mbuluar? Ti jam duke që e ka mbuluar. Sa i përket gjykatës kushtetuese. Sa i përket gjykatës kushtetuese. Unë jam avokatja private. Zoti Berisha. Ti ndoshta Zoti Berisha mund të drejtohet gjykatës kushtetuese, po mbasi të shtërojë shkallët e gjykimit. Edhe nuk kemi vajt, po patjetër, apo se di këtë ti. Jo, e di pse ja kërkoj gjykatës ta çoj pse ja kërkoj gjykatës, më kupton? Se këto janë jo shumë të ndershme si stile. Tani thua gjykatës, çdo më vonë brisit, çdo më vonë nuk janë shumë të ndershme. Po sepse ky prit nga gjykata, nga gjyqtarja që ky nuk e njeh, nga gjyqtarja që nuk e njeh, i thotë këtë çështjen që Berisha kështu çon që gjykatë kushtetuese. Do nuk ka logjikë edhe procedurale dhe ligjore. Ta çojnë atë vetë avokatin. Po çojnë ju. Apo ka gjykata kushtetuese e morë ti jo. Jo, ti s'ke bërë një herë gjyqë, më kjo është të mërë për një mjësë keqë. Të lutem Gezi, këto gjykimi incidental. Goditit po shprezi, nuk po të një kam bërë gjyqë e Gezi, që në 94, po po, që në 94, dherë në 2020. Nuk mund të përbaloj më, nuk mund të përbaloj një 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 dhe se si po e ulni personalitetin e burri që hiqet sigurisht punë me drejtë. Je shqetësuar për Zotin Berisha, për personalitetin e Zotit Berisha. Është bërë e verishme dhe kjo historia për para shqiptarve. Në qofë se ai është burr si hiqet, burr zakoni, burr malësor, shkoni ju për procese gjyqësore, nuk po flasim tani për çfarë nuk është si prej mesme. Po ky ka arritur të shpreh një si avokat një. To vetëm duke marrë procedura, unë nuk e di që akoma agencit kanë mbajtur ligjërim para gjykatës dhe të shprehet komplet për 200 faqe vendim për ndaj Berishës. Po pa, akoma merret në procedurë. Okay. A e di çdo me thënë objekt gjykimi ti, në mas sigurimi flitet për kushtet e sigurisë. Nuk kemi artë e themeli, po të marke vesh fare. Po s'po shko ti pas, ti nuk pranon për balën me themeli. Ty të trëm themeli, ty të trëm themeli. Ti gjenë me... Të lutem shumë. Mirë, dako. O, Alban. Të lutem, po, gjokutaj, të dëgjoj. Shiko, nuk mund t'i përgjigjem, do se kjo ka guximin, të thot është ditë tashi. Unë nuk mund t'i përgjigjem, sepse unë nuk e kuptoj këtë lloj pyetje. Si mund të flasim për themelin kur nuk jemi në themel? Jo, do të vazhdo fol ti thot. Se ti do të kesh guximin thot flasësh për këtë. Jo, ajo çfarë po thoshte gjikondi deri tani ishte që juve jeni duke shtyr pikërisht themelin sepse domthonë trembeni nga ajo çfarë ndodhi më brapa. Nëpërmjet procedurave, nëpërmjet pleçkave. Sigurimi të gjykimit themel për fajsinë se jo, e kuptoni ju këtë, si kuptoni? Por kjo është tashmë. Tash ju skë. Ora, shikoj ti, para punës më përgjigjësi për këtë ishte. Çfarë? E dyta un po ju përmend. Po i përmend procedurën, çfarë parashikon në këto raste, kur të përfundojë ti një bashkë për themel, po pozicionin e tij, po pavajësia, po fuka bekën se fashë, gjenci
dhe në masë të sigurisë merresh me kushtet dhe kriteret për caktimin e masës. Okej, avokat, avokat, do propozojmë, Po, dëgjoj, po. E diku ndryshon gjyqi nga mbledhja, se në mbledhje flet cili do, çfarë do, edhe pa e marrë radhë, ndërsa procedura nuk e lejon, gjyqi ndryshon sepse ka objekt, ka radhë të foluri. Brisita po flasin mbledhje, unë po flasin gjyq. Tash ky është prandaj për plasemi ne. Okej, tani ta cilësojmë, do propozoj një sinkron Berishës dhe ta cilësojmë si ka folur Berisha, si mbledhje apo si gjyq. E ndjekim materialin. Berisha nuk është jurist. Ja, ta ndjekim. Ky Dumani është një majtist i pakorrigjueshëm. Dumani as mund të imagjinoj, sepse që të hetoj zëtëria e ti, duhet të rase diramen. Dhe të hetoj, jo, shporosi i ke dhanë për Sali Berisha apo për këtë apratë, jo, fare, lere. Po të hetoj, cili është roli ytë në sistemin më të pa imagjinueshëm që vendosit, sistemin e gjëvënjës ndaj biznesit shqiptar. Skapi është thjesht një armë, si që ka qenë sigurimi i shtetit. Ajo kërkesë më ka pëlqyer shumë. Është dëshmia të merret që ka nga unë. Dhe unë këtë e kam pëlqyer. Kë do të delegoni për të përfaqësuar grupin tuaj të deputetëve? Do të delegoj Sali Berishën. Edhe njëherë zoti Berisha sot në komunikim ka vazhduar sulmet ndaj SPAK-ut nga njëra anë dhe sot edhe me zotin Dumani drejt për drejt duke quajtur një majtist të pakorrigjueshëm, ndërkohë që nga ana tjetër ka shprehur pëlqyeshmërinë e tij për masën. Po. Gjokutaj. A mund të jap përgjigje? Po, vetëm se sta bëra pyetjen, po kam idenë që e nënkuptove pyetjen. Pyetja është fare thjesht. Ore, e këshilloni ndonjëherë si avokat? Zoti Berisha, e këshilloni ndonjëherë që të mos merret me ata të cilët janë duke hetuar? Pjesën juridike po më lërë ta mbaroj. Po. Zoti Berisha në atë intervistë ju paraqitet nuk është në gjykat. Jo. Është lideri i opozitës i cili ka kërkuar hetim për incineratorët, hetim për Megonigalin, hetim për të gjitha aferat korruptive të kësaj qeverie dhe kjo nevojë për të ngritur komisione parlamentare për të hetuar është pikërisht për shkak të mosveprimit të SPAK-ut për hetimin e gjithashëm dhe objektiv të qytetësisë dhe vendin e njerëzve para përgjegjësisë. Dhe ai aty është në cilësinë e kryetarit të opozitës, nuk është në cilësinë e mbrojtjes ligjore që bëhet në gjykat. Dhe mos i bëroni gjërat. Jo, një sekondë. Që ai është i mirë të thotë. Avokat, të lutem, vetëm pak, më dëgjoj. Nuk e kemi debat, po dua të domethënë të parashtroj lideri i opozitës në konferencë shtypi. Domethënë lideri i opozitës që qëllon është politik, nuk është në gjykat. Po që qëllon që në këtë moment është edhe një njeri i dyshuar. Apo jo? Është një tjetër. I cili po hetohet. Po. Duhet dhe që sulmon pikërisht ata persona që janë duke u marrë me të. Arben Krajën, Zonjën Milonaj, Sot Dumanin, Irena Gjokën, kërcënon gjukacit, kërcënon prokurorët. Këto të gjitha ti e di, do më dhe një klient, më falë, Genci, të lutem, një klient tjetër i yti, i cili nuk është dhe staturën e Zotit Berisha, me siguri do kishte pasoja shumë të rënda në qofë se këto kërcënime do i qonte edhe në përmjet mesajëve telefonike. Jo më duhet të publikisht. Më keftuar të gjosh ti mua. Po. Për qa keftuar? Që më vetëm po të këshila, vetëm po mje petë mëndë. Jo, nëse kishe këtë shumë, mund të doshe pa pranin ti me këto. Po, ajo qëfar duhet të themë është, se Zoti Berisha është kryetar opozite. Ore, a keni klientë të vështirë këtë ju që se duke kontrolloni dot apo çfarë? Kjo është pyetja që kam, konkretisht. Jo. Zoti Berisha. Zoti Berisha në rolin e tij si lider i opozitës, edhe deputeti i kuvendit, e hinin vetë çfarë flisni? Ora, nuk mbuloj. Shikoj, nuk mbuloj veprimtarin 24 orësh të Zotit Berisha. Unë përgjigjem për procesin penal, të cilin SPAK-u ka ngritur ndaj tij. Kaq. Nuk merrem mund me pjesën politike. Pjesa politike, po tash kur bashkohet në një person, tre cilësi, e kupton, duhet i ndani gjërat. Nëse doni që të flisni en bloc për të treja, atëherë bëni një gabim shumë të rëndë, sepse ai ka cilësi tjetër në atë rrëfim
ka cilësi tjetër në gjykatë ku ne përfaqësojmë edhe këshillojmë edhe marrim dhe vendimet e përfaqësimit në gjykatë. Kjo është thjesht fare, më vjen keq. Ju mund ta diskutoni si analist atë për pjesën politike, mund të bëni debat, ta shani, ta bëni çfarë doni, po unë mos ngatroj. Nuk shaj njerëj po. Ngatroni Gencin me opozitë, majorancën, e kupton? Ose ngatroj se unë nuk kam, jo edhe një herë. Se ju po kërkoni sap mua për verbin politik të zotit Berisha. Ja, jo, jo për verbin politik, po për të studio serioze si jo në sap po Genc. Të lutem, më kupto. Domethënë, dhe ky është gabim jo padashje. Me këshilla nga juaj se si duhet sillet në raport me SPAK-un, kjo është pyetja dhe me GKK-on, kaq, kjo është pyetja që kam. I e këshilloni ju atë? I thoni kujdes mos bëj këtë, mos bëj atë apo si thoni asgjë? Me që zemi në ndani, politikisht dhe person privat. Pas njeri halë me ata, si veprojnë ata, që e marrin deputetin një herë e marrin zvarë vetë, pas ta e qojnë parlament, sepse a shumë ndojnë ata, edhe të shikoshti se çfarë ndonë. Por e lëmë këtë pjesë, sepse unë kam një tagër përfaqësimi si avokati ti, i jos si redaktor recenzë. Të bëj, po pra, po cilësin avokat për spërgjigje mund për pjesën politike. Që zoti Berisha elaboron në konferencat e tij për shtyp. Reldar. Jo, thjesht pyetja ime ishte në qoftë se zoti Gjokutaj si avokati i tij mendon për kreun e SPAK-ut Dumanin njësoj si Sali Berisha, domethënë. Është një komunist, një majtist i pakorrigjueshëm. Nuk ka paragjykim në raport me këtë si klient. Reldar, bëj pyetjen tjetër se u kjo ushterua kjo me përgjigjen time. Unë s'mund të përgjigjem se jo, unu... dyherë të një gjë. Unë nuk mund të... Unë se besoj se zoti Berisha merë parasysh, se nuk duhet të jam në mënyrë vulgare, pyet, po, merë parasysh vendimin e zoti Gjekutaj. Nuk e besoj, duke parë Berishën se si funksionon, nuk është nga ata që mund të këshillohet nga... Unë kam përshimi se Genci i heqë valën e Berishës dhe jo Berisha ndjekë Da shuem suar vetë ti tjetër taktikën e taktikën e hedhjes vallën e tjerëve, ke nisur herët vallën ti, mirë. Don ti mi realist, nuk është Berisha ka ata që e vë i lë Gencit lirim që të zgjedh Genci si do e bëj mbrojtje. Kush e vazhdon atë vallë? Mirë, edhe kush janë teatorët e vallës? I di mirë këto ti, po lere tash mos e zgjat. Gencit keqën brizida se nuk më prek fare me tani ty. Ty sa herë më falë, nuk është fa im që e bëj bingo pyetjen që bëj ty. Se shi si atarohesh. Nuk e di. Tani si atarohesh. Berisha është ashtu formati që je ti që përpiqesh ti përgjigjesh stilit të tij. Nuk është ai ka ato që këshillon ti. Të lutem shumë, mos ja bëj qepi vetes kaq shumë tani. Berisha ka qenë para faktit kryer. Nuk shkon këtu, nuk shkon aty. Ti përpiqesh tani të vërvitesh në aq. Po përpiqem. Hapësisht. Jo. Pa ku merr, sigurisht edhe një herë. Nuk e këshillon Berishën ti asti as kush. E këshillon vetëm truri vetë deliri vetë i madhështisë. Kush është deliri i madhështisë? Ai pa jo ti, vëllai Berisha. Për zotin Berisha po. Ore, dëgjoj po, është interesant. Ej, shikoni, dëgjoj këtu. Në qoftë se juve nuk dini dalloni njerëzit, pozicione, tagrat e njërën tjetrën. Po, pra këtë thamë, të thamë, të jemi sinqertë, që ti s'ke qatë vonë, do vërtitesh në aqë apësit sa kanë në aji. Kam qa bëj unë, kam qa bëj, po shikonë. A i asë pëtë fare ty më burë dhe otë, asë në skutojë në objekt, ti po fletë si një guzhinjere, jo si juve. Po, mirë, jo si guzhinjere, je, si kamariere. Që nuk ke ardhur në emision me dur në xhepa, pa një pyetje, mendoja do bëjë një pyetje që javlente për nuk ka pyetje, nuk ka pyetje të shumtuara. Ka përgjigje ilacake, vaje, di ti këtë? Ka përgjigje ilacake, për pyetje të shumtuara nuk ka. Okej, okay, mirë. Gjokutaj. Çfarë do bëjmë? Jo, çfarë do bëni juve? Domethënë. Jo, shiko. Shiko Genci, e para i ftuari nuk diskriminohet. E dyta jam në Skype, e treta. Më vjen keq, je Ke marr gjithë kohën e pjesës së parë. Jemi 30 minuta po flasim bashkë. Qofse këtë quan diskriminim, ç'të them unë tani? Ai, të lutem. Po fitet për lirim personale të Berishës, që është nocion juridik që lidhet drejt për drejt me masën e sigurimit. Në këtë pjesë unë të përgjigjem. Tashi më lëshove dy veta këtu që më bëjnë pyetje që s'janë për mua,
Janë pyetje për Berishën, drejtojuni atij, ço gazetar nesër, e ke konferencë shtypi, bëjeni këto pyetje të gjitha edhe për Dumanin dhe për çdo gjë. Mua duhet të dini rrethi pyetjeve për mua është i kufizuar. Unë nuk mund të them sipas meje, unë them sipas ligjit dhe sipas provave që ndodhen të administruar fashikull. Kaq, ju më thoni mua pse Berisha merret me Dumanin. Avokat, tani mos të bëjmë debat ne dy me njëri tjetrin. Po, ti je një figurë publike, bashkë kemi qenë në studio disa herë, dhe ti i luan mirë të dyja pistat, edhe politike, edhe juridike. Dhe prandaj, njerëzit shkasin bëjnë dhe pyetje politike përveç se pyetje juridike. Sepse ti nuk kurse e shtë japësh dhe përgjigje politike. Kur gjipa pra lartit, dhe njëherë vetëm parlament, dhe njëherë nuk vetëm parlament, kjo është politike, se juridike. Po, ti fletë për të dyja, nuk ka rëndësi kjo, do më dhënë, edhe ti vetë i e shprehur dhe politikisht edhe juridikisht. Do më dhënë, tani, në qofë se sot, jenë në qefin për të qëmërë në postumin e avokatit, dëgort, e lëmë shumë. Kush politika të shprehur për Dumanin, e pare dhe dyta atribuimet që bën një person dhe i personi tjetër duhet pyetet njeri nga të dy ose të dy bashkë. E kuptuat, unë përgjigjem për pjesën, më thoni, për pjesën ti me çfarë kini rritë deri njësër mjestu. Po jo të më thoni mua, hedhë valë, thotë edhe një, tani, se kemi qenë bashkë edhe në këtë studio. Mirë, dakord, ja, po ta, që ta kuptuar që nuk ka qenë, nuk është jashtë cilësisë tënde dhe pyetja që të bëm. Do më thonë, ne kemi qenë këtu që në momentin e parë, kur ndaj Zotit Berisha u mor masa, ajo masë që ishte detyrim paraqitje, apo jo? Kemi qenë në këtë studio, bashkë. Dhe atere, kemi folur, nëse Berisha, pavarësisht se nuk ishte dakord, duhet ta respektonte apo jo? Këtë. Dhe ju, atë masë pra që ishte atere. Dhe ju, a e këshilloni në këtë drejtim apo jo? Kjo ishte ajo që farë thamë në ato. Më digjo pak të lutem dhe në fund. Tani, si pasoje e kundërshtimit asaj maset, Zotit Berisha, kemi ardhur në këtë masë të dytë që është me e rënda koma. Dhe ndërpo, Zoti Berisha vazhdojnë edhe sulmet e ti verbale ndaj organeve të drejtësisë. Juve e këshilloni Zotin Berisha që rëndon pozicionin e ti qoftë edhe në verë politik duke folur në këtë mënyrë apo jo. Ka që ishte pyetja, në cilësinë e avokatit ishte kjo pyetje, në dyja rastet, edhe atere dhe tani. Ja po përgjigjet. Zoti Berisha ka vendosur të përballet dhe jo të përmjeret me çështjen që i kanë ngritur. Tani po flet si politikan jo si avokat. Vetëm ta shqyrtosh të mërshme, ore të bën pyetjen dhe jo, ke alergjinë. Vetëm ta vura në dukje. Ti moderator, çka ndodhur me ty? Ç'është ky muhabet? Ore ti ke alergji. Ta vura në dukje. Po jo mëse dëgjoj mua, ti e di se ç'përgjigje do të jap ose të pëlqen. Jo, se ti ke pëlqen shumë, përgjigja jote pëlqen gjithmonë mua. Do të thosh, nëse kam edukat largohem nga emisioni. Ore të lutem, po çka këto tani? Më lër se nuk është dinjitoze kjo që bëni. Të bën pyetjen jam vetë skaj. Të bën pyetjen se lut marrësh përgjigjen më bu. Po jo, të lash vetëm të vuran duke, nëse thua që ka vendosur përballet. Jo për mjerët, kjo është deklaratë politike, nuk është deklaratë juridike. Ka vuran duke. Po ç'është kjo orë? Më vjen keq o burr. Tash edhe një herë, Zoti Berisha është ka marr vendim të përballet edhe me mbështetjen tonë me çështjen, jo të premieret me çështjen. Dhe ju thoni që Zoti Berisha bën shumë gabim që konstaton shkeljet, bën shumë gabim që konstaton antikonstitueshmërinë. Ai duhet i bindet qorrazi kësaj gjykate, i vënë policë te dera, ti ndalojnë të drejtën e fjalës, ti e garanton kushtetuta, jurisprudenca e Strasburgut, karta e drejtave të njerëzit, karta e OKB-s e të gjitha se do dalin këto, do shikoni se këta po vazhdojnë me një izolim ideri, as në diktaturë qoni letra nga burgu, e kuptoni se qa po i ta. Dhe ju thoni që Zoti Berisha duhet i nështrojt gjitha këtyre masave, sepse është një vendim gjykate, po një gjykate se cila është shkarkuar për pavësin punë, dakord, dhe nuk pranon të përësini në salë gjyqit, i themi ore të pakë të në kandonë si fakta po jo. Nuk përgjit as po as jo, që do të thotë, sa jo nuk e ka ndorë përgjigjen e ka dikush, ja gjykatë përgjigjen se një gjykas me integritet thotë po ka ndodhur, po u sem e njanshme, ose po ka ndodhur jap dorejqen. Po ajo nuk përgjigjet as po as jo, eksistencën e faktit ose jo, e kuptoni unë qatë gjeri gjejimin, ju thoni të vej ati, ku të vej? Të vej atje që të legjitimoj këto që po bëjnë këta palishmërit, që se kam pyetur njerë, si zgjidhet?
E dëgjuat ko avokat, tani më falë, por duhet ta duhet të takoj edhe njëri që edhe ti e duke folur politikisht. Zoti Berisha, nuk kemi prokuror si zgjidhet kjo histori me mosbindje ndaj gjykatave, kështu zgjidhet. Me mosbindje ndaj prokurorisë, kështu zgjidhet. Zoti Berisha prezent në proces nëpërmjet nesh, lere një gjykatë, ajo gjykatë nuk e shtyu me presion as nga frika seancën, dakord? Po e ka shtyr seancën sepse ka një kërkesë procedurale. Dhe ajo nuk vash, ajo sot e ka kuptuar se çka bër deri më sot dhe mendon që duke respektuar për një herë afatin treditor, kupton se do mbahet mend fotografi e fundit. Edhe nuk do nuk, edhe do harrohen ato shkëndijet që ka bërë më para. Unë ju falenderoj shumë për ftesën. Po një sekond prit se ta mbyllim. Jo, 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 do largohem tash. Pse? Edhe, nuk do të dëgjoj zonin Alibali. Unë ndiem shumë i fyer Alban, jo, shumë i fyer. Sepse jo vetëm që më turrët, pa etik, jo vetëm që më bëni pyetje dhe s'më lini të mbaroj përgjigje. Por e, ke folur, Genci, tani ke folur 35 minuta. 35 minuta. Këtë janë dërhyrje tuaja. Po, natyrisht, dërhyrje do bëjmë se jemi në emision, çdo më të kjo. Për të marrë leksione. E, më pyesni çfarë di unë, ju s'keni kuriozitet, ju doni të orientoni thënjet dhe sjelljet time, nuk arrini dot këtë. Jo, më falni, ti dhe përgjigjet që doje. Njerëzit bëjnë pyetje që kanë. Kaq është. Alban, besoj. Unë besoj që nuk ka më vend për mua, unë konstatoj që ju s'keni interes për çështjen, ju doni të gozhdoni mua dhe të jepni mesazh Berishës që ti dëgjoj. Ne ram dakord që ti do rrije vetëm pjesën e parë. Tani mos e bëj këtë si truk mërzitje që po ikën i mërzitur, se do rrije gjithë emisioni. Ram dakord që do rrije 35 minuta, kështu që kaq po. Po me një avokat nuk mund të flitet që hedh valle. Një tjetër thot, shikoj se i thot Dumani, çu jeni vetë apo jo? Unë ju them, më jepni pyetjen që keni, çfarë kurioziteti keni ju, çfarë padijeni e keni rreth procesit, ha? Janë bërë padrejtësi zoti Berisha apo jo? Ku e ka shkelur zoti Berisha ligji? Këto janë parametrat e pyetjeve tuaja. Jo të më vini mua me shfallë për muri ju, edhe të më dhe të më kërkoni mua përgjigje të cilat duhet të drejtoni Berishës. Shkoni atje në konferencë shtypit dhe bëjani këto. Po përfaqësuesi ti ligjor Morgenc. Po jam përfaqësuesi ligjor, po nuk jam për pozicionin politikun. Po jo, unë të pyeta, të gjitha pyetjet ishin në cilësinë e zotit Berisha si njëri i jetuar. Dhe a e rëndojnë apo se rëndojnë verbi i politikë etj etj kishte lidhje me këtë çështje? Ai ka vendosur të përballet me çdo çmim. Po dakord, ja, kjo është një përgjigje. Po pse ndjehesh i sulmuar ti kur ne të bëjmë këtë pyetje? Po thash pra, është ka vendosur të përballet jo të përmjeret. Okej, pra. Dhe unë po ta them më njëherë që këtu do në këtë moment i flet politikisht, nuk flet juridikisht. Po the vendosur përballet jo përmjeret. Një vendim, kjo është një vendim që është në kundërshtim me ligjin, nuk ka efekt juridik, është nul. Ne këtë po kërkojmë. Të falenderoj. Ne kemi një gjykatë kushtetuese e cila i thotë 15 deputetëve nuk legjitimohen thotë, se nuk është palë në konflikt. Në fakt 15 janë opozita. Tani, me që futet e gjykatë kushtetuese, do ma lejosh ta bëjë një pyetje të fundit? Janë në mënyrë të pa kufizuar në kërkesat e tyre në kushtetuese, okay. Nuk kufizohen për shkak se ka dhënë ligji këtë të drejtë. Tani, me që e futet e gjykatën kushtetuese, do ma lejosh ta bëjë një pyetje të fundit para se t'ikësh? E di që e kaluam kohën me 8 minuta nga ajo që folëm, që do rrihet deri në 21:30. Tani, Spaku është kap. GKKO-ja është në konflikt interesi. Gjykata e lartë është e kontrolluar nëpërmjet Sadushit. Gjykata kushtetuese është e kontrolluar dhe është politike gjithashtu. Si ja bëjmë ne në këtë vend dhe si do i përgjigjemi ne gjithë çështjeve drejtësisë, nëse të gjitha këto që kanë të kapura, cila është zgjidhja? Dhe unë po të pyes prap tani, jo vetëm si avokat, po edhe si jurist. Jo vetëm si avokat i Berishës, po edhe si jurist. Nëse ne i vëmë në sulm frontal të gjitha institucionet e drejtësisë, si zgjidhet kjo histori nga mbrapa? Shiko, Dudush, kur gjykata dhe sistemi bie, kur datat e gjykimeve, pyetjet e dëshmitarëve bëhen baza familjare, kur ka një regji e cila, po ta ndjekësh nga dita në ditë, po nuk e di sa të informuar jeni, është vetëm një tragjikomedi, e kupton, politike, e cila do të krijojë
të jap mesajin në popull që këtu ka një inkriminim të madh, dhe duke gërshetuar seancat hetimore me seancat gjyqësore, shikojnë i thirrën edhe në 4 mazdite dhe në orë 5 mazdite nëse vazhdon gjyqi. I keni parë këto ju. Tashi, unë nuk mund të bëj naivin. Ajo që thonë ju është ashtu siç duhet të jetë. Fakti është që nuk është ashtu siç duhet të jetë, dhe po të ecim me termi gjykatës, term shumë i madh. Gjykata duhet jetë e pavarur dhe objektive, dhe jo e shkarkuar nga personi të cilin kjo gjykate heton dhe e gjykon. Natën e mirë, Alban. Natën e mirë, Gjokutaj. Ishim me avokat Genc Gjokutaj, avokati i liderit të rithemelimit Zotit Sali Berisha. I kërkoj ndjes Francit, i kërkoj ndjes në Iritanit për pjesën e pare, cila në fakt mbeti e zhbalancuar në bisedë flas, në kuptimin e pjesëmarrjes të gjithëve. Kalojmë publicitet, rikthehemi më njëherë. Ashtu siç pritej që pas zgjedhjes së Altin Dumanit në kryet institucionit të prokurorisë së posaçme, dosjet e rëndësishme do të shpluroseshin për të nisur procesin e hetimit dhe çuarjen para drejtësisë të personave përgjegjës. Ky vit ka njohur mjaft intensitetin në punën e SPAK, midis shumë pikë pyetjeve nëse po funksionon apo jo drejtësia e re. Janë 68 hetime të nisura nga indicet e marra nga media apo kallëzime të bëra nga institucione të ndryshme, çka shënon kështu edhe rekordin e 3 viteve të fundit. Diçka e tillë është konfirmuar nga vet Altin Dumani në një takim informal me gazetarët, me të cilët ka folur për një sër çështjesh që përbëjnë djeshmëri për qytetarët. Një nga çështjet e fundit që ngjalli mjaft interes dhe po mban të karikuar opozitën është kërkesa e fundit që erdhi nga SPAK për ndryshimin e masës ndaj ish-kryeministit Sali Berisha, i cili po hetohet për çështjen e privatizimit të klubit Partizani. Dumani ka sqaruar përfundimisht ndarjen e juristëve, nëse duhej ose jo autorizimi nga kuvendi. Nuk mund t'i japim kuvendit kompetenca kushtetuese kur nuk i ka. E kemi diskutuar. Është diskutuar edhe me drejtuesin e prokurorisë. Kërkesa është lënë në fuqi nga të dyja shkallët, edhe ajo e parë, edhe nga apeli. Tani çështja i takon gjykatës. Një tjetër dosje, hetimet për të cilën po zhvillohen intensivisht, është ajo e Gërdecit, kur prokurori tregoi se tashmë nuk është një dosje e fjetur dhe se po punohet për të. Hetimet vijojnë edhe për kreun e Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe deputeten Monika Kryemallin. Dumani ka bërë medije. Kryemalli është në hetim pasuror, ndërsa për çështjen e Metës, kreu i SPAK zgjodhi të mos bëjë koment, pasi ende po kryen hetime. Detajet forta ka ndarë kreu i SPAK edhe sa i takon transkripteve të fundit nga sistemi EncroChat dhe Sky, ndërsa mësohet se ka theksuar edhe një herë se çdo punonjës policie që ka përdorur duhet përjashtohet nga strukturat. Në çdo hetim, na dalin një ose më shumë policë. Gjithashtu nuk kanë munguar edhe në radhët e prokurorëve. Ju marr shembull rast që tashmë është publik, Xhevair Lita. Hetimi zyrtarit amerikan McGonigal shkaktoi mjaft polemika edhe në vendin tonë. Kreu i SPAK-u pyet për një kallëzim të mundshëm nga Gazmend Bardhi. Dumani ka konfirmuar regjistrimin e procedimit, por pa komentuar detaje. Ne nuk mund të japim asnjë informacion. Kemi patur një kallëzues, e kemi informuar për gjithçka që ka kërkuar, por i kemi kërkuar të nënshkruaj mbi ruajtjen e sekretit hetimor dhe të mos bëhen publike. Kërkesa për arrestimin e një ish zëvendës kryeministri ishte një ndër më të bujshme gjatë këtij viti, megjithëse Arben Ahmetaj vijon të jetë në arrati. Arben Ahmetaj për ne është një person që kërkohet ndërkombëtarisht. S'mund të them asgjë mbi informacionet që kërkoni për vendodhjen. Nuk e ndajmë dot këtu. Ai në raport me SPAK është në kërkim. Është një çështje që po hetohet për ditë. Në konferencë nga gazetarët është prekur edhe çështja e hetimit për inceneratorët, për të cilin deri më tani janë dënuar disa figura me role të rëndësishme. Lidhur me këtë çështje, Dumani theksoi përsëri se hetimet vijojnë, por pa ndarë më shumë detaje për gazetarët. Është në fazë hetimesh paraprake që vazhdojnë në drejtim të çdo faktori që mund të kenë kryer veprime penale apo persona të tjerë që kanë patur në duar vendimarrje. Hetimet po bëhen në kuadër të njëjtit procedim, jo me fraksion. Do sqarohet pozita e secilit, çdo veprim po verifikohet. Kreu i SPAK ju përgjigjet dhe interesimit për çështjen e sterilizimit dhe polemikave që janë përhapur rreth amnistimit të ish-ministrit Ilir Beqaj. Jemi prokuror, por s'do të thotë të mendojmë dhe arsyetojmë të gjithë njësoj. Kam ndërhyrë me udhëzim detyrues që në muajin maj, kur nuk ishin dhënë masat e para për rriepaj e rrapaj, kam shprehur qëndrimin tim në raport me çështjen dhe rolin e ish-ministrit. Prokurorët e çështjes në vijim kanë marrë pjesërisht në konsiderat qëndrimet e mia, por edhe të gjyqtarit Erion Bani. Kështu funksionon sistemi. Ç'mund të them tjetër? Mirë, jemi kthyer në pjesën e dytë. Kryeprokurori Dumani ka qenë sot në komunikim me mediat në një raport për të gjithë punën një vjeçare. Në fakt i bie që nga momenti kur ai është zgjedhur si kryetar i prokurorisë posaçme. Franc, pati një moment që u ndje në studio pavarësisht se jo në ekran edhe hilariteti, kur në lidhje me masën e sigurisë ndaj zotit Berisha, zoti Dumani thot që nuk i japim parlamentit kompetenca kushtetuese që nuk i ka.
Po, është vërtet Alban që kushtetuta dhe nenin 73.2 e parashikon dhe aty ndahet kompetenca e pushtetit gjyqësor me pushtetin legislativ në lidhje me imunitetin e deputetëve. Pra nuk është prokuroria ajo që jep apo akordon të drejtë apo pushtetin në rastin konkret, por është kushtetuta që i shpërndan të drejtat e secilit pushtet dhe detyrimet respektive. Dhe për të dalë dhe tek tapë lidhën dhe me kërkesën që ne kemi depozituar, 30 deputet kanë depozituar, po ne kam qenë pjesë e stafit që kanë hartuar kërkesën, kanë përpiluar kërkesën, 30 deputet dorëzuan kërkesën gjykatë kushtetuese pikërisht për interpretim. Pika e parë ishte për interpretimin e nenit 73.2. Kërkesa numër 2 ishte tek ajo kërkesa dorëzuar gjykatë kushtetuese për ndarjen e konfliktit të kompetencave eventualisht për heqjen për kufizimin e për heqjen e imunitetit të deputetit, por në raport me heqjen e lirisë apo kufizimin e lirisë të deputetit pa marrë paraprakisht autorizimin e kuvendit, por për deputetin në përgjithësi, cili do deputet, nuk ishte për emër të përveçëm të për zotin Berisha. Pika 3 dhe 4 e asaj kërkese patjetër që përfshinin edhe rastin e zotit Berisha. Çfarë ndodhi me këto kërkesa? Kërkesa siç e dim, gjykata kushtetuese nuk i hyri fare thelbit. Pra nuk u mor fare me çështjen, por e hodhi, domethënë anashkaloi, po themi, procedurë duke thënë që ju si deputet nuk keni drejtë, nuk ju njihet e drejta që të ngrini këtë çështje në këtë lloj niveli, po themi kushtetues. Atëherë ky është një debat i mbyllur dhe Dumali ka drejtë. Jo, nuk është ndarë si debat. Pikërisht këtë desha të them. Gjykata kushtetuese Alban nuk e ka ndarë këtë problem. Pra nuk e ka thënë që kompetenca e prokurorisë arrin deri këtu dhe kompetenca e kuvendit është deri këtu në lidhje me heqjen e imunitetit. Nuk u shpreh. Po fakti që nuk u shpreh për këtë, do të thënë që praktikisht qëndron kështu siç e ka bërë prokuroria. Jo, nuk mund ta themi këtë, sepse është një çështje që do duhet të gjykohet. Nuk e ka interpretuar gjykata. Po ti futi. Nuk e ka dhënë zgjidhje. Themeli pra thelbi të çështjes së kërkesës, atëherë po. Nëse gjykata do thoshte, gjykata kushtetuese, do thoshte s'ka nevojë që SPAK-u ta bëj kërkesën parlament. Po çfarë ka thënë gjykata kushtetuese? Gjykata kushtetuese ka thënë që 28 deputet, një pesta që e përcakton në mënyrë eksplicite kushtetuta, kanë të drejtë të drejtohen gjykatës kushtetuese për interpretimin e dispozitave. Çfarë do të çka thënë në lidhje me kërkesën? Gjykata kushtetuese ka marrë fare, nuk e morën shqip fare. Pra, cila është përgjigje? Se sapo e the përgjigjen, që juve nuk ju takon të merreni me këtë çështje. Po, nuk i takon deputetëve që të merren me këtë lloj problematike, po do të jetë problem. Ekziston si problem. Jo, ai problem ekziston, por ai po thotë që me pak fjalë ju si deputet nuk keni drejt ta ngrini ju. Por le të vi pastaj më pas zoti Berisha. Nuk e diskutojm fare, nuk e shqyrtojm sepse juve nuk keni drejt na bëni kërkesë ne. Kjo është logjika. Për ta ndoshta dhe më të thjeshtë dhe më të kuptueshme, është një po themi jo ndoshta hile, po është një procedurë. Është me procedurë në mënyrë që po të më njanohet zgjidhja e një pyetje të caktuar. Kjo është e gjitha. Pra do vonohet si në aspektin kohor dhënia e një përgjigje në lidhje me këtë konflikt kompetencash, po në një mënyrë ose një tjetër, herët avon, kjo pyetje do ngrihet përsëri përpara gjykatës kushtetuese, kësaj radhe me shumë mundësi nga avokatët e zotit Berisha në lidhje me procesin penal. Pasi të mbaroi çështja në gjykatë të lartë, nuk ju takonte deputetëve të cilët e kishin ngritur sepse ishte një çështje konkrete që kishte të bënte me zotin Berisha. Pak a shumë ajo ishte përgjigje, po ishte pak evazive. Subjekti kishte ngritur, po ishte pak evazive. Mamë duket e pa kuptim të kjo fryma që është krijuar në Shqipëri që bëjmë gjykime mbi gjykatën. Sidomos kur ka jurist me një formim dhe një shkollim cilësor, për mua mendimi, kjo lloj mënyre që tani gjykata kushtetuese në shumicën e saj absolute mori këtë vendim dhe pastaj gjykosh mbi të, domethënë të duket sikur Berisha po e ka shtuar farën e tij të mos respektimit të institucioneve. Për mua është e shumë e shumtuar. Ka shumë vendime në jetë që kemi hasur që s'na kanë pëlqyer, por unë e di që kur del gjykata me vendim, se mos gjykata superiore, gjykata kushtetuese, gjykata e lartë të gjithë, kur arrim tani bëjmë komente mbi gjykatën duke menduar që edhe ajo është politizuar. Jo, nuk kam politizuar, në asnjë mënyrë se tha njëri. O, sta që syri të tek tani. Më lejoni atëherë më lejoni të lexoj nenin 134 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë që thotë: Gjykata kushtetuese, 1. Gjykata kushtetuese vihet në lëvizje me kërkesë të A. Presidentit të Republikës, B. Kryeministrit, C. jo më pak se 1/5 të deputetëve, C. avokatit popullit, D. kryetarit kontrollit etj.
Një pesta e deputetëve janë 28 deputetë. Po shtitë gjithë kjo? Po bravo. Jo, jo, vjet në lëvizje nuk përcakton se çfarë pyetje. Po pra, vjet në lëvizje dhe pa që s'është për juve kjo. Mund të bëjnë, ata mund të bëjnë kërkesa jo ligjore. Mund të jetë vërtet një pesta. Më lejoni të them pikën dytë të këtij neni. Po si duhet se kanë lexuar atë të nenë? Se pas kanë lexuar atë nenë, këta gjykata kushtetuese. Urdo? I bije se pas kanë lexuar atë nenë, nuk e njohin. Jo, më jo. Po për çfarë, është vendim politik. Nuk e di se kam lexuar. Po tere tani jemi të tërim drejt për drejt. Unë po lexoj nenin kushtetues dhe nenin kushtetues qëndron. Pika 2, se lexova gjithë pikën e parë, po pika 2 të thotë këtë. 2. Subjektet e parashikuara nga nën paragrafe D, D, E, etjere, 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 të paragrafit 1 të këti neni, mund të bëjnë kërkesë vetëm për çështje që lidhen me interesat e tyre. Po, po këtu nuk hyn. Si janë deputetët? Nuk janë deputetët, janë se deputetët janë te pika C. Subjektet të pakushtetuara. Jo më pak se një pesta. Fillon nga pika D e poshtë vetëm për çështje që janë të interesit të tyre. Ndërsa unë nuk e kam lexuar, ndërsa deputetët mund të kërkojnë për çfarë duan. E vënë në lëvizje pra e thot kushtetuta. Për çdo gjë. E vënë në lëvizje thot kushtetuta. Sipas kushtetutës normalisht 28 deputet, pra 1/5 që i bie pakica opozita, i njihet e drejta për të investuar gjykatën. Jo, mund të jetë edhe majoritet. Po, patjetër, po. Jo, 28 numër është 28 deputet. Minoranca, jo më pak se 1/5, i njihet e drejta. T'i drejtojnë gjykatës kushtetuese dhe njihen nga kushtetuta si subjekt të pakushtëzuar. Këtë, kjo, domethënë, është interpretuar dhe në vendimet e tjera gjykatës kushtetuese ndër vite, pra në atë që ne e konsiderojmë jurisprudencë. Subjekti pakushtëzuar do të thotë që nuk ke detyrimin të provosh interesin sepse ke ardhur në gjykatë. Ndërkohë që një shoqat, një komunitet apo një individ i caktuar kur shkon gjykatë kushtetuese është detyruar pikëpara të thotë pse po vjen dhe cili është interesi i tij që preket. Kurse deputetët nuk kanë pse ta justifikojnë këtë gjë sepse automatikisht njihet dhe dihet botërisht se mbrojnë interesin ja përfaqësues popullit dhe supozohet që mbrojnë interesin e përgjithshëm. Pikërisht dhe formulimi i pyetjeve drejtuar gjykatës kushtetuese Alban ishin të përgjithshme. Ishin për cilin do deputet sepse kjo do të zbatohej në të ardhmen për çdo deputet tjetër. Pra kërkonin interpretim definitiv në lidhje me këtë çështje. Themi pak te Dumani dhe tek dakor, po fuqinë kishte përfunduar kërkesa e parë sepse kishin hequr dorë prokuroria, kishte hequr SPAK-u, kishte hequr dorë nga kërkesa e parë e masa, gjukatës për masën për detyrim paraqitje dhe e kishte quar në parlament kërkesën për arrestin për zëvendësim mase. Për zëvendësim mase. Në atë moment është këtë aspekt e vetmja vlerë që kishte shqyrtimi në gjykatë kushtetuese i kërkesës ishte thjesht për interpretim për rastet në të ardhmen. Kjo nuk i lidhej fare me zotin Berisha se ishte kapërcyer. Kishte aftësia e saj juridike e masës kishte përfunduar. Dhe pikërisht për këtë arsye unë nuk kam të drejtën fare që të kritikoj gjykatën kushtetuese. Por që ky problem dhe siç po shtrohet këtu, me drejt ju e dini vetë, unë nuk jam jurist, nuk mund të futem në detajet e as të kushtetutës, as të kompetencave këto. Po unë e shoh nga një këndvështrim tjetër dhe besoj nga ky këndvështrim e shef një pjesë shumë e madhe e opinionit publik. Shoqëria shqiptare kryesisht dhe ky lider siç është Sali Berisha dhe tjetri Edi Rama që kanë prodhuar vetë këtë lloj gjendje. Ne kemi pas gjithmonë ekstrem politikën. Politika e ligjërimit politik, vepruarit politik, zgjedhja e kur ishte edhe Berisha president sepse sipas kësaj logjike Berisha nuk mund të gjykojë kërkues, në filtrat e Berishës kanë kaluar gjithë gjykatësit. Pra ne duhet ta shohim çështjen në një këndvështrim shumë të përgjithshëm dhe realisht aty ku është tembra Akilit. Sot unë nuk mendoj që edhe e shoh me dyshim faktin që jo vetëm gjykatat, por duke ditur që Berisha, siç tha zoti Gjukuda, është lideri i opozitës, që unë nuk e shoh më atë lideri i opozitës, fatkeqësisht nuk është lideri i opozitës, as nuk kam asnjë lloj kënaqësie as emocioni që ta shoh në burg dhe ta shoh të dënuar përkundrazi, por duhet të themi një fakt. Në qoftë se politika shkoi në ekstrem vepruarit, tashmë i ka ardhur rradha gjykatave dhe prokurive për t'i dhënë zgjidhje pikërisht do të shkojnë në ekstrem, sepse ekstremitetet prodhojnë ekstrem. Dhe po jo shkelje ligji. Të lutem. Jo më shkelje ligji. Të lutem. Shkelje ato unë nuk mendoj që nuk jam profesionist e thashë në fillim, por nuk mendoj që Sali Berishës po i bin në qafë nga pikpamja e procedurave dhe gjërave. Dhe nuk besoj që të jenë kaq fragil në argumente,
duke ditur se kush është Sali Berisha, duke ditur se është pjesë e një sistemi, është pjesë e këtij sistemi që është për hir të vërtetës. Sot duhet kuptojmë që ky lider ose ky model lideri tashmë ka ardhur në pikën e vet të fundit, ka prekur fundin e tij. Madje nëse do vazhdojë kështu, po shkojmë edhe në fundin e partive klasike. Ashtu siç po ndodhin, ka ndodhur në Francë, ashtu siç ka ndodhur në Itali, ashtu siç ka ndodhur në Greqi, ne po shohim një cikël që përfundon modelet e partive klasike. Unë nuk e di është gjë e mirë apo gjë e keqe, por për shkak të kësaj të këtij modeli që kanë ngritur, të kësaj piramide shtetërore që kanë ngritur, këtu po ju vjen fundi këtu. Unë nuk e kam parë dhe nuk mund ta shoh që një person kaq i fuqishëm të ti cënohen të drejtat. Është e paimagjinueshme. Nëse ndodh kjo me Sali Berishën, imagjinoj çfarë mund ndodhi me një person tjetër që s'ka as televizionet e tij, nuk mban askush deklarata shtypi për të, nuk ka as avokat, nuk ka as gazetar. Imagjinoj çfarë ndodh. Unë nuk besoj se ne kemi një sistem drejtësie në të tillë gjendje. Pa diskutim sistemi drejtësisë ka probleme, por kjo është një cikël dhe ne presim që të bëhen gjërat e mëdha, por drejtësia ka kohën e vet dhe vepron me kohën e vet. Unë nuk i kas kësaj këtë. Shiko, jam dakord për një pjesë të gjërave që thatë. Në qovë se do të analizojmë Berishën si lider i opozitës dhe unë jam i mendimit që opozita nuk ka lider sot. Opozita është në atë gjëndje të rëndë dhe aqë shumë e përqarë sa që një pjesë e madhe opozitës nuk e njef Berishën si liderin e vetë, ashtu si kurse pjesa e militantëve të tij, ata i qonë idhull, lider, guru e tjere tjere. Vetëm se duhet kemi një gjë parasysh. Pa diskutim, unë kam pështetur gjithmonë edhe reformën drejtësi, edhe luftën që bën Spaku, vetëm duhet kemi një gjë parasysh. Faktin që puna e Spakut nuk shihet me atë që po bëhet sot. Puna e Spakut shihet kur i të gjitha këto procese gjyqësore të mbarojnë dhe vendimet e formës prerë. Madje jo deri te vendimet e formës prerë, nëse po, më jep gjykata vendimin. Po, pra, këtë po të them, sepse ne patjetër do ta mbështesim Spakun në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe mbështesim pa kushte. Por jo duke jo ta mbështesin duke thënë që s'ka gjë mos shkel ligjin, shkel ligjin procedural, mos shkel ligjin material, por ligjin procedural shkel. E di pse me kë ekstremi më shumë, me të Berishës që i akuzon si komunist apo me ekstremin që le të shkelin ligjin. Unë nuk jam fare me ekstreme fare. Un jam avokat, un jam njëri i ligjit, jam në politik, jam si një pjesë e madhe e shoqërisë shqiptare që liderët politik kanë kohën e tyre dhe duhet largohen dhe të ndrohen klasat politike etj etj, por nuk po i futem kësaj. Po them vetëm se po themi gjë. Vetëm se po themi gjë. Ne po tashti, nëse diskutojmë Berishën, nëse diskutojmë Berishën si njëri politik, hajde flasim për Berishën si njëri politik. Institucioneve drejtësisë po. Nëse se e diskutojmë është në këtë rast është mënyra si vepron Spaku, në lishmëri apo jo. Shiko, ka një gabim këtu. Kush të duket më i dëmshëm? Një minutë pra, dënohet. Më i dëmshëm modeli Berishës që injoron institucionet dhe nuk shkon. Dhe i ofendon apo? Po më dëgjoj pak, më dëgjoj pak pra. Pse abuzimin e keni subjektiv dhe abuzimin? Më dëgjoj pra. Nuk e ke nuk shikoj prokurorit mund ta shkelin ligjin. Po me mund po flasim, nuk po flasim me gjykatat nuk. Kurse Berishën e kemi zëmë figurë që sulmon institucionet e drejtësisë shqiptare. Të mbaroj këtë se flasim për Berishën sa dush. Që është me mund dhe nuk merresh me pjesën që është absolute. Flasim sa të dush për atë. Por un po them për këtë. Kjo është prokuroria, ti e di shumë mirë. Prokuroria mund ta shkeli ligji ose masat që merr nuk të shkeli. Është gjykata që i korrigjon. Por në këtë situatë emergjente kriminale që është Shqipëri. Shapo kuar, mëse s'kuptoj këtë gjë. A e ke i den... A e ke i... Më leverdis mua. A e ke i den... Ne të gjithë e kemi i den... Që nuk përfundon as në gjykat tapelit... Po, nuk do them atë që ju pëlqen ju të dëgjoni. Mirë po, nuk përfundon as në gjykat lartë,
nuk përfundon as gjykat kushtetuese, përfundon në gjykat Strasburgut. Dhe shteti shqiptar, një minut, shteti shqiptar është mësuar ti humbin gjërat. Jo, me leksione zbukurojmë shumë. Jemi një vend që ish prokurorin e përgjithshëm e ke për ekstradim në Rom. Jemi një vend që kemi pushtatuar 5000 veta. Po mi, po vazhdon para 30 vitësh. Po pra, jemi një vend që në 45-ën ka përjashtuar, ka pushtatuar grupin e deputetëve duke bërtit populli në litar tratare. Këtë do vazhdojmë. Po mi, ju po vazhdojmë. Këtë do vazhdojmë. Ju po këtheni 50 vitë në para. Unë po them këtë gjë. Unë po them këtë gjë. Të lutem, shqyr që kemi një prokurori, se s'kishim as prokurori, s'ki pasur fare. Tani ti thua dhe ato, mos, jo po te kalon kompetencat. Nuk e thash po te kalon kompetencat. Po pa, të dhe që edhe po abuzohet i po bëhet. Beseda, ti më vë mua fjalë që nuk i kam thënë. Po mirë, dakord. Nuk ka kaluar dhe nuk ka te kaluar kompetencat spaku, sepse ta thash. Leti këtë i kaloj spaku kompetencat e vetë. Është gjykata që korrigjon. E tha për gjykatën kushtetuese, e tha në përvendimin e Berishës. Ju doni që të kënaqemi, që bien gjithë në përburgje, një minut, dhe pastaj Strasburgut na i kthej dhe të paguim paratë. Të doni. Po, si që doni për 21 janari, si që doni për 21 janari, që e përmëndën me emër mbi emër, Salir Ram Berisha, ish kryeministri që ka akuzuar padrejtësisht prokurorin dhe ka bërë të mundu të fshihet krimi që është bërë mbi Aleksnikën, i cili ka qenë me duar në xhepa, nuk ka qenë person i rrezikshëm. Lexojini vendimin e Strasburgut, që është një vendim modern, shterus, edhe pastaj flasim bashkë me 7 standarde që përdorim ne. Unë ndoshta nuk e bi ka gjatë, mua m'pëlqen, jo m'pëlqen, por kanë karakter ti bi gjërave shkurt. Ne kemi qenë bashkë debate të tjera dhe këtë keni thonë. Që pse si hoqë imunitetin në parlament, tani thoni pse gjykata kushtetuese e rrezoi kërkesën 25 deputetëve. Jo, mos e thash, unë citova ligjin. Unë nuk e thash. Po pa, po, unë thash, unë citova anës e pasanës. Unë citova anës e pasanës. Po mirë, mos a lexoni anenin kushtetues, nuk na duhet kushtetuta. A na duhet kushtetuta? Na duhet, por na duhen dhe reklama. Kështu që kalojmë në një publicitet, rikthehemi. Një ditë pasi gjykata e lartë kthe un apel për rishqyrtim çështjen se kujt i takon vula e Partisë Demokratike, sekretari për çështjet ligjore në PD, Indrit Sefa, publikoi një dokument duke thënë se Lulzim Basha vijon të jetë zyrtarisht kryetari legjitim. Ky dokument mban datën e sotme 28 dhjetor dhe në të thuhet se në regjistrin e partive politike, kryetari i Partisë Demokratike është Lulzim Basha. Sefa shkruan se vendimi i gjykatës së lartë nuk cënon legjitimitetin dhe organet drejtuese dhe funksionimin e strukturave të partisë, e cila vijon procesin e riorganizimit të brendshëm, përgatitjen e platformës dhe programit politik të saj, identifikimin dhe propozimin e kandidatëve për deputet dhe përgatitjen për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Me vendimarrjen e gjykatës së lartë, apeli detyrohet që të shprehë nëse vendimi i Agron Zhukrit që i dha vulën Berishës është i drejtë apo jo. Nëse vendimi i gjyqtarit të Zhukrit do të mbetet në fuqi, atëherë vula do të shkojë tek Berisha. Nëse rrëzohet në apel, Partia Demokratike i mbetet Lulzim Bashës. Në një prononcim për gazetarët më njëherë pas vendimit të dieshëm të gjykatës së lartë, ish kryeministri Sali Berisha u shpreh se kjo gjykatë nuk u ngriti në lartësinë e misionit të saj që të rrëzojë përfundimisht vendimin e apelit. Gjykata e lartë nuk u ngrit në lartësinë e misionit të saj që të rrëzojë përfundimisht vendimin e apelit. Aktualisht në fuqi është vendimi i shkallës parë. Kjo parti nuk lufton më për vetën e saj, lufton për rithemelimin e pluralizmit politik në Shqipëri. Mirë, kemi ardhur në 15 minutat e fundit. Francë, ishte një vendim gjykate që në fakt duket se të dyja palët brenda të njëjtës forcë të dikurshme i ka lënë të pakënaqura. Nga njëra anë, pavarësisht se në pamje të parë duket që ka lënë vendimin e Zhukrit edhe njëherë në fuqi gjykata e lartë, derisa e ka kthyer në apel për rigjykim dhe duket sikur i ka bërë një favor rithemelimit, por e dëgjuam dhe Berishën në këtë koment të tij për gjykatën e lartë. Nga ana tjetër, Partia Demokratike Zyrtare, e cila ka folur për pavarësisht se ishte, le të themi, në mbështetje të, ose më saktë pranonte vendimin, po duke që pranonte me dhëmb të shtrënguara. Si është kjo histori? Atëherë, si e shohun këtë histori? Ne pam dhe reagimin e Zotit Basha,
që dje nxitoi të deklaronte fitore në lidhje me këtë vendim të gjykatës lartë. Dhe bash, kjo është pak e çuditshme, mund ta nisim edhe me këtë ndoshta për ta bërë dhe një tip hyrje. Sepse ata pala e zotit Basha deklaroi fitoren dhe kur u dha vendimi i apelit. Tani dje gjykata e lartë e prishi vendimin e apelit. Me logjik, o kanë fituar atëherë, o fituan dje. Për ta bërë më të thjeshtë ta kuptojë publiku. Vendimi i Zhukrit ka qenë fuqi gjithkohës dhe nuk është fuqizuar në asnjë moment. Pse? Pavarësisht se gjykata apelit e prishi vendimin dhe e çoi për gjykim, ishte një nga rastet e rralla, një nga të vetmit raste që kodi i procedurës civile parashikon që të mos jetë i formës prerë. Pra, i vetmi vendimi i apelit që nuk është i formës prerë është kur gjykata do të prishin dhe dërgimi për gjykim, kur të lihet mundësia palës, po themi ndërgjyqëse, të bëj rekurs brenda 5 ditëve. Pra, jo a fati normal 30 ditë i rekursit, po 5 ditë. Nëse nuk ankohesh për 5 ditë gjykatën e lartë, atëherë merr formë prerë apeli. Patjetër që Partia Demokratike e përfaqësuar nga zoti Berisha bëri rekurs brenda fatit. Rithemelimi. Po, bëri rekurs. Rithemelimi, siç e thonë. Se ju jeni avokat, duhet të referoni nëse flisni përfaqësuar me komisionin e rithemelimit sipas dokumenteve patjetër. Flisni tamam. Bëri rekurs, po tamam sipas asaj. Jo, është rithemelimi, nuk është Partia Demokratike. Unë nxjerr dokumentin sot. E ke tek vendimi i apelit, e ke te vendimi i apelit, e ke te vendimi i gjykatës lartë, Partia Demokratike përfaqësuar nga komisioni i rithemelimit. Përfaqësuar nga komisioni i rithemelimit, e ke te vendimi i gjykatës lartë. Të vjen keq. Dhe u bë rekursi, çfarë ndodhi? Pra, u ankuam ndaj vendimit apelit i cili prishi vendimin e Zhukrit. Gjykata e lartë dje na dha të drejt tek pjesa e parë që e prishi këtë vendim si një vendim i palishëm dhe e risolli për gjykim. Tani pse ne nuk jemi siç tha dhe ju plotësisht të kënaqur, sepse ne prisnim që të na jepej e drejta që me këtë vendim dhe të mos kishte pse dorë dërgoj fare për gjykim dhe të mbylloi çështja aty, ngelej në fuqi vendimi i Zhukrit që aty. Por ndoshta gjykata e lartë e gjykoi të arsyeshme që të jetë një trup tjetër, ajo që do t'i ngeli përgjegjësia barra dhe pse jo patate janë nxehtë, që ta japi përfundimisht ta caktoj tanda me një trup tjetër gjyqësor. Me një trup tjetër, po pse e trup tjetër? Sepse treshja që gjykoi ka shkelur ligjin. Kush janë pikat që ta bëjmë fare të thjesht, pa u zgjatur në teknikalitete. Te rekursi që ne kemi paraqitur janë dy elementë kryesor dhe janë të dy ato që ka rimar gjykata e lartë tek ai njoftimi medias, po themi. Të dy argumentat janë ato që kemi kërkuar ne. Argumenti i parë, nuk na janë dhënë përgjigjet palve nuk janë dhënë përgjigje shtëruese nga gjykata e apelit për gjitha pretendimet që ata kanë bërë. Ky është argumenti i parë që ne kemi paraqitur në rekurs. Kemi ngritur si pretendim zoti Dudushi në gjykatën e apelit dhe nuk u mor fare në konsiderat që autorizimi i zotit Alibeja ishte nul. Ai ka firmosur ankimin me autorizim zotit Basha, ndërkohë që zoti Basha kishte dhënë dorëheqjen dhe e ka nënshkruar autorizimin mbas dorëheqjes zotit Basha. Dhe këtë pyetje gjykata e apelit gjatë seancës nuk e dha përgjigje, po jo vetëm kaq. Bërë një hile procedurale, sepse u kërkua si pyetje paraprake. Gjykata u shpreh, nuk do ta jap vendimin tani, në fillim procesi, por do ta jap me vendimin përfundimtar. Nuk i dha zgjidhje kësaj çështje as në mes procesit, as në fund kur dha vendimin. Dhe gjykata lart thot me drejtë, nuk i ke dhënë përgjigje të gjitha pretendimeve të palëve. Dhe nga ana tjetër thotë që je marrë me çështje të cilat nuk janë kërkuar. Dhe me kë cila ishte çështja që është marrë gjykata e apelit? Pse gjykata e apelit hodhi poshtë vendimin e Zhukrit? Sepse një pikë kryesore ka qenë, një argument kryesor ka qenë një anshmëri e gjyqtarit Agron Zhukri. Dhe ky është argument i ngritur nga përfaqësuesit e zotit Basha. Dhe çfarë thot gjykata e lartë tek ai vendim që ai ende nuk është zbardhur, duhet ta themi, dhe ndoshta nuk i kemi gjithë elementet këtu, por kemi plot vetëm deklaratën për shtyp të medias dhe nga ajo e kuptojmë që çfarë thot? Thot këto elementë që ti si gjykata apeli e ke hedhur poshtë vendimin, nuk mjaftonin dhe nuk kishin fare pse të ngrihen. Pra, me këtë unë e kuptoj që janë pranuar pothuajse plotësisht gjithë argumentat tonë në rekurs. Por thjesht ajo nuk ka marrë vendimin që pristit ju të merrni, nuk i ka shkuar deri në fund. Duke e shtyr edhe një herë këtë çështje, duke qenë duke e çuar në kalendar grek apo se jo, duke vazhduar këtë histori më tej. Reldar. Nuk e tani duhet jemi të vërtetë me një gjë për sa i përket kësaj. Gjykata ka marrë vendimin më të mirë që mund të merrte, realisht sepse e ka mbyll ciklin e stërzgjatjes. Se në qëse do kishte marrë vendime tjera, ta kishte qumë në shkallë parë, tjetje, kjo procedurë nuk, ky problem nuk do merë të fund. Kjo është rruga më shkurër për quar këtë problem drejt një fundi, që ta pranojnë të gjitha palet. Interesi, tani, këndvështrimi im, si gazetar, po dhe si pjesë e Partisë Demokratike zyrtare,
është që cili do ta marrë. Nuk ka rëndësi. Ula. Ne nuk themi që mos ta marrë Sali Berisha nëse meriton. Apo mos ta marrë Lulzim Basha nëse meriton. Sot ka ardhur koha që ky debat të përfundojë. Madje apeli duhet të përshpejtohet, të japë një vendim, sepse këtu kemi një shkatrim totalisht opozitës. Shqipëria është futur në konceptin tim. Po ti mendon për çështje vule edhe embleme është shkatruar. Po sepse dëgjoj. Domethënë ti mendon që interesat personale dy personave janë. Marrin për një moment që vula shkon tek Sali Berisha. Domethënë kjo e rregullon situatën me një mënyrë magjike. Kjo jep zgjidhje forcës më të madhe opozitare në Shqipëri. Sepse ky ngërç reflektohet jo vetëm lart, por reflektohet edhe mbas. Ju mos pandeni se baza është e pandijshme ndaj kësaj krisi. Por ata pretenduan se Sali Berisha, për hir të vërtetës, duke pas edhe enturazhin e fuqishëm mediatik, duke pasur edhe eksperiencën e gjatë politike, duke pasur edhe një eksperiencë sin qeverisje, sin drejtimin e Partisë Demokratike akoma dhe më gjatë, pretenduan se vërtet është njeriu që mund të krijojë rotacionin politik. Me zgjidhjen e këtij konflikti, e vetmja fuqi që i mungon tani është uniforma, ngjyra e flamurit. Sepse në sy të simpatizantëve të Partisë Demokratike, me ta marrë flamurin, mbaron gjithçka. Po mbaron debati totalisht. Dhe fillon ngritja e opozitës. Po jo, demokratët kanë një forcë opozitare tashmë të strukturuar. Kurse kështu, demokratët, sepse mos harrojmë, ishin 104.000 vota që mori logoja e Partisë Demokratike. Nuk është një shifër e cila mund të kalojë kështu pa evidentuar. Por merr fund dhe kemi shanse për të ringritur një vlerë opozitare, një alternativë. Me këtë gjë që bëhet, me këtë zvarritje, o forca më e madhe opozitare është në përkëmbur dhe e kemi shumë vështirë të ndërtohet opozitarizmi. Me ndërtimin e drejtësisë, sepse këto janë të lidhura, me fuqizimin e sistemit të drejtësisë, me fuqizimin e alternativës, debati shtrohet pastaj për rotacionin politik. Nuk e mban më peng shoqërinë, asnjë dinamikë tjetër nuk e mban peng këtë dinamizëm që mund të vjerë për rotacionin politik. Kemi konsolidimin e sistemit drejtësisë dhe konsolidimin e opozitës. Çfarë është debati tjetër është kur do ndodhi rotacioni? Kur do ndodhi rotacioni? Së pari duhet të them që vendimi i gjykatës së lartë është shumë i drejtë për mendimin tim. Mund të ashtu sepse vendimi i gjykatës së lartë është që gjykata e apelit ta shqyrtoi çështjen themel. Pra, do t'i hapi gjithë letrat për të parë që nga momenti se kush bëhet shkelje statuore, tjere. Së dyti është ajo që u tha, që do më të në shkurton edhe kohën, dhe së treti përfundon një çështje e cila nuk kishte pse zgjatej kaq shumë. Nga ana tjetër, ajo që do më të në shohë të gjitha palët brënda pjesëve të Partisë Demokratike është që ky vendimi do ta zgjidhë problemet dhe do bashkoj palët. Unë nuk jam i këtij mendimi. Nuk do të kemi më një parti demokratike, do të kemi dy forca politike të ndryshme, të cilat urrejnë njëra tjetrën më shumë se çu urrejnë Edi Ramën. E urrejnë njëra tjetrën. Jo, zoti, është vetëm një perceptim që po krijon media, që perceptoni. Simpatizantët e Partisë Demokratike, duke filluar që nga unë i pari këtu, që kam një vokacion të djallë, nuk kam absolutisht as urrëtie ndaj Zotit Basha dhe as Zotit Berisha. Absolutisht. Unë kam një filozofi të caktuar dhe kshuarën 104.000 veta që realisht që kanë votu logën e Partisë Demokratike. Sali Berisha, me kalimin e logës, Sali Berisha nuk është më njeriu që ka libetejes. Sepse edhe biologjikisht Sali Berisha ka arritur në fund. Militantët dhe mbështetësit e Zotit Basha e urrejnë Sali Berishën dhe të gjithë ata që janë bashkuar me Sali Berishën. Ju e keni për fjalën për një grup njerëzish që i shkojnë Lulzim Bashës pas. Dhe po them. Ato po kanë probleme personale me Sali Berishën. Po jo modelim që jemi me Lulzim Bashën sot. Të gjithë militantët që mbështesin Berishën nuk janë demokrat, janë berishist dhe e adhurojnë Berishën në mënyrë të tillë
që shohin armik çdo qenie njerëzore e cila thot qoftë edhe gjysmë fjalë kundër Berishës. Ali, zotë shkoni me logjikën që po jam i vetëdijshëm se Basha, ku do përfundojë. Vetëm ta mbaroj, vetëm ta mbaroj. Nëse shkohet me logjikën që nëse Basha merr vulën dhe po do ta marrë se s'ka ku shkon. Geli, do të bashkohen njerëzit e Berishës. Si nuk mund nga bëj gjykata. Proceduralisht, Berisha ka shkelur çdo procedurë për në lidhje me këto. Këta e din shumë mirë. Zoti Alibali e din shumë mirë. Se ka edhe një edhe unë kam sepse gjykata e lartë, kjo gjë që bëri gjykata e lartë është realisht. Po nuk jam gjykatësi. Nuk jam unë gjykatësi që ta gjykoj. Por, të sollin me mendje. Problemi është të duan ta manipulojnë këtë gjë, duan ta manipulojnë. Por me gjithë atë, unë e thash dhe në fillim, pak rëndësi ka kush e merë, më mjafton që të marri fund kjo krizë stërzia. Dakor, po nuk do ketë parti demokratike. Do ketë një parti demokratike, po jo partia demokratike. Unë të thash, ne po futëm një një periud që ndoshta dhe partit klasike mund të shkojnë drejt fundit. Qartë, kështu që... Sepse... Okay. Më falë, Reldar, gjikoni, një fjalit fundit për të mbyllur. Ne merrim me vulën, merrim me dumanin, merrim me spakun, strumbullari, gjithçka që po ndodh këtu ka vetëm një emër. Është Berisha. Tani ne i biem gjatë e gjatë. Berisha është strumbullar, vetëm më erdhi keq se tani i pash edhe titullin. Edhe një herë Berisha i li vetëm Berisha që nuk është i lirë. Berisha është peng i vetes ti, i fantazmave dhe i krijesës që ka bërë ai atë Parti Demokratike që po e merr zvarr tani dhe po e shqyen pikërisht për interesat e tij. Strumbullari i çdo situatet, brez më vjen shumë keq që ne vazhdojmë. Emisionet, edhe emisionet mund t'i bonin për gjëra që vërtet kanë vlerë për shqiptarët. Ne vazhdojmë merri me një person që e ka mbaruar ciklin e tij politik. Është strumbullari gjithçkaje, me vul pa vul, këta janë thjesht një çift të divorcuar që zihen për organi dhe për tenxherën. S'ka edhe fëmijët i kanë dalë rrugëve, s'kan mas fëmijë, se i tret Berisha asnjë si del protest. Basha nuk krijon fare frym, domthonë këta është turp si e çoi ai atë parti. Është turp. Ai është shkaktari, këta thjesht pasoja. Mendoj që janë. Dhe mendoj që kjo që ndodhi në Partinë Demokratike, patjetër do pasohet edhe nga Partia Socialiste, sepse degradimi i moraliteti dhe kalbëzimi ka një cikël të caktuar. Gjithçka tjetër pastaj është thjesht statistikë. Ju falenderoj për bisedën, falenderoj juve që na ndoqët, do të rishihemi nesër në orën 21 në emisionin e fundit për këtë sezon. Mirupafshim, nesër mbrëmje në orën 21.